Konflikti i cili ka ndodhur, edhe cili është mundu të kapitalizohet si konflikt, nuk ka pas bazë ligjore dhe komuniteti ka qenë shumë i friksuar. E xhami ka qenë e planifikuar fillimisht të ndërtohet tek lagja Nic dhe është refuzuar nga komuniteti atje. Pastaj tek lagja Janina po ashtu është refuzuar dhe në mënyrë ilegale, klandestine, është munduar të ndërtohet aty në afërsi të biznesit ku kanë familja ime. Restoranit Ariu. Ariu, po. Që është pronë në familjes juaj. Po, dhe kjo mandej komuniteti kanë ardhur dhe janë anku një pjesë e komunitetit që janë të friksuar nga ky komunitet islam dhe i kanë kërcënuar se nëse reagoni, ju do të keni punë me ne. Dhe tash po marrë vesh që kjo e njëjta xhami apo i njëjti kapital që ka pasur është bën Vitomiric, prap ka dyshime që ka implikuar dhe kryetarin e PES, kryetarin e komunës në origjinën e financimit të asaj pjese. Apo të saj. Ata kanë blerë Xhamia e njëjtë që ka pasur më ndërtu i njëjti projekt, sepse janë personat e njëjtë pothuajse që janë marrë. Tash kur jam interesuar unë nga aspekti ligjor, edhe kur duke ditur se aty nuk ka planifikim hapësinor për kult fetar as për shkollë, dhe kuptoj që kryeministri tanishëm ka qenë kryetari i komunës, i kishte lëshu në mënyrë jo ligjore një leje urbanistike asaj për ndërtim, dhe duke shkelur ligjet në fuqi, do të thotë, atëhere duke shfrytëzuar të drejtën e përfaqësimit të komunitetit, dhe duke shfrytëzuar të drejtën që t'japin edhe nga aspekti fetar me përfaqësu, sepse edhe në Kur'an shkruhet që aty ku thot komuniteti mos e ndërtoni në afërsi, ose nuk janë të dakordun qoftë edhe në individ. Islamistët e din disa që thirrën si islamistën, unë nuk i vlerësoj ata për islamist, e din në bursa të Turqisë është xhamia më e madhja dhe mes saj është prona dhe me tapi që nga koha e 300-400 viteve më parë është tapia dikujt tjetër nuk ju ka marrë. Atëherë do të thotë ka thonë nëse unë nuk jam i dakord me dhon pronën, do të thotë burimin e ujit. Po kush s'ka dakord për xhamin? Tash kur ka ndodhur incidenti, unë kam pyet kryetarin e Bashkisë Islame. Për mua ai nuk e ka nuk e ka leju ndërtimin e kësaj xhamise. Naim Tërnava, sepse kur e kam pyetur a ke qenë në dieni që ka paknaçi nga komuniteti, ka thonë unë se kam ditë ku po shkoj vetëm kur më kanë thënë me prej shiritin. Edhe unë i kam thonë që ti nuk të kthejmë një hap mbrapa. Kryetari i Bashkisë Islame të Kosovës nuk e ka përkrah ndërtimin e asaj xhamie. Po vetë veprime që ai ka thonë nuk e kum ditë ku po shkoj, pe prej shiritin, unë i kum thonë ti do të thotë i paske jashtë kontrollit këta njerëz, këto grupe të cilat po ndërtojnë xhamia ku po dojnë. Dhe ti nëse si kryetari i Bashkisë Islame nuk e din ku po ndërton ti një xhami, edhe ti nuk e ke bëni politik edhe të shtrirjes gjeografike në bashkëpunim me institucionet. Kush ka dashur me ndërtuar xhamin nëse ne nuk i njohim, i njohin këta të tjerët kush janë. Unë nuk du të paragjykoj kush janë ata njerëz, mirë po nuk mundet në Republikën e Kosovës kujt i tekët 2-3 vetëve ose 10 vetëve të vinë dhe ndërtojnë xhami ku të t'ju tekët. Sepse në këtë mënyrë jo që po shtin popullin. Jemi ka fundi emisionit, po tentoj edhe një herë me riformulu këtë çka thatë ju. Naim Tërnova, kryetari i Bashkisë Islame të Kosovës. Nuk ka qenë dieni që po ndërtohet ai. Ka qenë një prej akterëve që ka parandaluar ndërtimin e xhamisë, a mujmë me thonë këtë punë? Që nuk e ka përkrahur ndërtimin e kësaj xhamie? Unë mendoj që po, sepse kur e kam pyetur, atë jenë dieni, ka thonë nuk jam në dieni, nuk kam qenë në dieni që po ndërtohet vetëm kur më kanë thënë me prej shiritin.